Në ambientet e spitalit të Tetovës, familjar, miq, koleg, bashkëpunëtor dhe student në një mbledhje komemorative kushtuar mjekut Vahid Selmani, kanë kujtuar jetën, veprën dhe punën e mjekut Vahid Selmani, i cili u nda nga jeta më 10 gusht. Doktor Ilber Besimi, kryetari i shoqatës së mjekëve të Maqedonisë Dega Tetov, me këtë rast deklaroi se me vdekjen e radiologut Vahid Selmani, radiologia shqiptare ka humbur një nga duajenët e saj, ndërsa miqt, kolegët, bashkëpunëtorët kanë humbur një mik dhe një bashkëpunëtor shumë të mirë. Andaj jemi mbledhur sot në këtë mbledhje komemorative që me dhimbje të kujtojmë jetën dhe veprën e tij. Ne sot ja përkushtuam një mbledhje komemorative të ndjerit Dr. Vahid Selmanit, radiologut të Spitalit Klinik Tetovët, një nga duajenët e radiologjisë shqiptare në trevat shqiptare të Maqedonisë. Dhe për hir të asaj, u mblodhëm sot të respektojmë humbjen e tij të parakoshme, ndarjen nga jeta. Ne humbëm një koleg jashtëzakonisht të mirë, një mik të jashtëzakonshëm, një shok të mirë dhe një koleg të mrekullues. Ishte këtu pranë nesh të na ndihmoje si në sfera profesionale, ashtu në sfera private. Gjithashtu kish doktori ndjerë edhe në dhënien e edukimit të mjekëve të rinë pranë Universitetit të Tetovës, gjithashtu edhe të infermierëve që janë si personel mjekësor për krah mjekëve që veprojnë në Spitalin Klinik të Tetovës. Ne sot gjithë me një mall të jashtëzakonshëm e kujtuam të ndjerin koleg, da kujtojmë me mall, humbëm një mik të mirë, humbëm një profesionist të mirë, humbëm një radiolog që e kishim për krah gjithmonë. Ndryshe, doktor Vahid Selmani ishte kryeshefi i repartit të radiologjisë pranë Spitalit Klinik të Tetovës, si dhe ligjerues në Fakultetin e Mjekësisë pranë Universitetit Shtetëror të Tetovës.